Prej një viti, grupi ambientalistët e vegjel ka ndërmarrë një sër nismash që kanë të bëjnë me mbrojtjen pasërtinë e mjedisit dhe reduktimin e problematikave që hasen. Duke sensibilizuar të ri dhe gjithë nxënësit e shkollave, ky grupim, sipas motos Bashkohu dhe Timene, ka ndërhyrë në mbjelljen e fidanëve pyjor dhe pastrimin e mjedisit nga ndotjet të fokusuar kryesisht në zonat bregdetare të vendit. Efektet pozitive të grupit ambientalistët e vegjël po ndihet dhe në Lezhë, duke ndihmuar në krijimin e një sistemi më të menaxhueshëm të mbetjeve. Kështu, në portin e Shëngjinit, pranë anijeve të peshkimit po vendosen kosha mbeturinash ku peshkatarët kanë mundësi të hedhin papastërti që marrin rrjetat nga deti. Ndërkohë, siç bën të ditur drejtuesi i këtij grupimi, Johan Haxhiu, ambientalistët e vegjël po shpërndajnë për tregtarët e merkatove dhe pushuesit e bregdetit të plazhit të Shëngjinit qese e çanta prej letre për të zëvendësuar qeset plastike si një ndërndocit kryesor të mjedisit. Grupi jon po shpërndan çanta letre, po i dhuron ato për të zëvendësuar qeset plastike, të cilat janë një nga ndosit kryesor të mjedisit, si edhe gjithashtu grupi jonë përshpërndan edhe kosha plihrash në për anijet e peshkimit, si pas monitorimeve në nujore që grupi jonë ka bërë, është parë një ndotje shumë e madhe në nujit, dhe me anë të shpërndarjes së këtyre koshave, grupi jonë synon që të inkurajoj riciklimin e këtyre mbetjeve dhe në vënd që mbetje të hidhe në det, peshkatarët, ti depozitojnë ato në koshat që ne kemi dhuruar dhe ti përdorin më vonë për riciklim. Ambientalisti Arlin Tandili sqaron se për edukimin e sensibilizimin e brezit të ri në mbrojtje të mjedisit, ky grupim po bën një bashkëpunim efikas me revistën Universi. Për herë të parë, revista Universi është botuar në vitin 2019 dhe që atëherë shpërndarën në të gjitha qytetet e Shqipërisë, por dhe më gjërë, duke kaluar kufit e saj për të shpërndarë në Kosovë e Maqedoni. Tani më është butuar dhe numri i 5 të revistës dhe puna vazhdon për të sjellë të rejat më të fundit sa më pranë nxënësve dhe të rinjve kudo që ndodhen. Ambientalistët e vegjël të fokusuar tek mbrojtja dhe pastërtia e mjedisit po sensibilizojnë nxënësit e shkollave të rinj dhe komunitetin qytetar me thirrjen: Bashkoni dhe ju me ne për një Shqipëri sa më të pastër.